Të dërguar të pranishëm, në emrin tim dhe në emrin të bëriku tim Suleiman Bytysit, Syle Nishorit, ju përgjigjoj për këtë dobim madhështor kushtuar këngëtarit ikonës së këngës popullore Çamirit të Vogël. Njëkohësisht, një falënderim të veçantë shkon për zotin Shaban Bosi, i cili është iniciator, ta them, i këtij programi. Po ashtu përshëndes edhe zekras një që është me ne, e labdi u qoftë të gjithë këngëtarëve e rapsodve në këtë rast labdi që është. Oh, awesome.